Kjo shkoll ka një vit që nuk është vendor dhe është shkatruar dhe është lënë në harres nga shteti. Ndërkohë që Edi Rama dhe Erjon Velia e kanë premtuar që do të bënin rindërtimin dhe viti i ri shkollor nuk do të gjente askënd pashkuar në bankën e shkollës tek shkollat e rindërtuara, neve kemi në fakt një vit të ri të shkollor që na gjen pa as edhe një shkollë të rindërtuar. Sot nuk është rindërtuar as një shkollë në gjithë Shqipërinë për të siguruar nxënësve vazhdimsinë e vitit të ri shkollor në kushte normale. Përsa i përket kësaj shkolle, janë alarmuar që do të vazhdojnë në Vaqar. Vaqari është shumë largë me 5 helmesin dhe duhet një transport me makinë ose një transport publik. Janë vendosur që nxënësit të bëjnë mësim nga 20 minuta me 4 turne, duke vazhduar deri në orën 8 të darkës. Një pamundësi për të bërë shoft një edukim cilësor, por me keqja lidhet me atë se si familjet e tyre do të përballojnë çuarjen e fëmijëve në këtë shkolla dhe kthimin nga shkolla.